Ne do ta diskutojmë me zotin Emilio Çika. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta, faleminderit ftesë. Faleminderit ju. Nisim nga ajo që ka të bëjë me politikën dhe që ka të bëjë me fatin tashmë dhe të zgjedhjeve. Si ndahet opinionin ndërkombëtar, mund të ketë ky atentat ndaj Donald Trump një ndikim edhe tek votuesit? Sigurisht që ngjarja e dy ditëve të fundit është një zhvillim jashtëzakonisht i rëndësishëm për atë që është në radhë parë zgjedhjet brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është një ishte një zhvillim i cili ishte i papritur në kuptimin që nuk ka patur një ose raporte të cilat vinin të paktën ato që janë publike nga shërbime sekrete nuk ngrinin një rrezik të tillë kundrejt kandidatëve, akoma më shumë edhe kundrejt zotit Trump. Kështu që ishte një zhvillim i cili për çështje të sigurisë së brendshme të Shteteve të Bashkuara është ngrihet një pikë pyetje e madhe. Kemi një pikë pyetje e cila është ngritur edhe nga administrata e presidentit aktual, Biden, kundrejt shërbimeve sekrete, flasim për qëndrime të cilat kanë vendosur, do thoshja, pas me shpatulla pas murit edhe shefen e shërbimeve sekrete në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Akoma më tej, nëse do përqendrohemi tek ato që janë ose ndikimi i kësaj ngjarje tek zhvillimet politike të brendshme, është e pashmangshme që një zhvillim i tillë mos të ketë ndikim në atë që është janë zgjedhjet. Në radhë të parë, në radhë të dytë flasim për një periudhë e cila është parazgjedhore, e cila edhe pa patur këto zhvillime ka qenë jashtëzakonisht shumë e tensionuar. Edhe pse në ditët ose në orët e para të pas atentatit, nga të dyja kampet kanë qenë shumë të kujdesshëm në ato që janë deklaratat publike, duke folur për ose duke dhënë mesazhe përbashkuese. Në radhë të parë, në radhë të dytë, duke përpjekur që të krijohet uniteti social ose mos të thyhet uniteti social brenda në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe e treta që do thoshja, duke qenë se informacionet ishin edhe ende janë të freskta në lidhje me atentatorin, do në përgjithësi të dyja kampet kanë mbajtur qëndrime për të ulur retorikën e para kjo, dhe dyta për të treguar që i gjithë populli amerikan duhet të jetë, nuk duhet të ngelet në këtë zhvillim, por të ta tejkaloj duke treguar se Amerika nuk është kjo, Amerika ose ajo që është thelbi, shtylla kurrizore e shoqërisë amerikane, nuk mbështetet në fenomene të tilla. Nga ana tjetër, duhet thënë që edhe pse është përpjekur nga këto dy ditë e fundit që nga administrata e presidentit Biden të ketë një damage control, një kontroll të atyre që ishin dëmet nga ky atentat, është e vështirë për të thënë që arsyet ose që nuk do ketë ose do të i kalohet pa dhënë rezultate në atë që është procesi zgjedhor. Të dy kandidatët, edhe pse nuk janë ende zyrtarisht, në ditët në vijim pritet që të marrin atë që është bekimi zyrtar nga partitë e tyre, edhe pse për zotin Biden, presidentin aktual, nuk dihet ende nëse do jetë ai për arsye edhe të presioneve të ndryshme që erdhi pas debatit të parë ndërmjet dy kandidatëve. Por e përgjithshmja është dhe ajo që mendohet është se do jenë këta dy kandidat të cilët do vazhdojnë në vazhdimësi kundrejt zgjedhjeve të nëntorit. Ka, do thoshja, përveç se asaj që është impakti i brendshëm, i cili është shokues, duhet thënë, edhe pse ka një të shkuar ashtu siç ju e thatë. Kjo situatë, tek çështjet të tjera, e jep avantazh Donald Trump, apo mund të ndiko, si mund të lexohet? Unë do thoshja, në këndvështrimin tim, edhe të gjithë e kanë parë që qëndrimet e tij edhe në momentin që u godit, pati një instinkt të fort politik, do thoshja, në momentin që u çua, pati arriti të kishte kurajun për të dhënë mesazhe politike. Ikona e tij, pamja e tij i gjakosur dhe me grushtin të ngritur lart, do jetë kryefjala e fushatës në vazhdimësi. Në këtë do punëtohet nga kampi i tij për të treguar se është një kandidat i cili
lufton për të ardhmen e Amerikës dhe është një kandidat i cili tregon atë që është forca, qoftë karakterit, qoftë edhe e qëndrimeve të tij politike. Është shumë simbolike pamja dhe mënyra që arriti të jetë të kishte instiktet për të reaguar, duke do thoshja duke mbytur dhe ato instiktet njerëzore momentale që është frika. Kështu që pati se sipas ekspertëve vetëm një sekondë, atë fragment sekondë ka qenë që e ka shpëtuar. Është për të vlerësuar ai që është instikti politik i momentali i tij për të treguar ose për të bërë një shfaqje në thonjza simbolike, duke dhënë mesazhe të caktuara kundrejt kundrejt elektoratit të tij. Përveç shërbimit sekret, për kë ka akuza ose pse pozicionet kaq shumë dalja në pas se kush e donte të ekzekutuar Donald Trump? Nuk është ndahet opinioni publik, ka disa ka nisur analizat për këto. Ka disa qëndrime, të paktën ato që janë publike, ka disa qëndrime të cilat flasin edhe për teori konspiracioni që në momente të tilla gjithmonë janë ato të cilat zënë më shumë vend se sa qoftë ato analizat e ftohta. Në përgjithësi ata që janë shikuesit apo edhe vetë populli të rriqen nga fenomenet të tilla, por janë fenomenet të cilat kërkojnë kohën e tyre për të analizuar. Por, unë di të them që ajo ose lajmi që do vi pikërisht, nuk e di kur do vi, por në momentin që do vi dhe do jetë brenda fushatës zgjedhore, një lajm në lidhje me arsyet dhe qëllimet, sepse ju bëhet atentati presidentit ose ish presidentit Trump, do jetë ajo që do ndryshoj edhe balancat në fushatën zgjedhore dhe ndoshta edhe balancat elektorale. Është një pik, do thoshja, kthese, madje në këndvështrimin dhe analizën e shumë qofte dhe analistëve politikë amerikanë, është një, e quajnë si një fitore në tavolinë tashmë të presidentit Trump, që këte jetutje, kelet për të parë, edhe pse kemi ose qëndrimet e administratës Biden deri tani kanë qenë jashtëzakonisht shumë të kujdesshme nga njëra anë dhe e dyta duke presidenti Biden dha gjithë mesazhet mbështetëse kundrejt ish presidentit Trump, qoftë në aspektin njerëzor, human, qoftë edhe në atë të mbështetjes institucionale kundrejt ti, si edhe nga nga tjetër besoj se kampet, edhe kampi presidentit Biden, do mbështetet pikërisht në vijimësit të fushatës në këtë loj retorike, në të cilën të regon anën njërëzore dhe përkujdesjen institucionale nga administrata në pushtet. Duke, vë në dukje, qëndrime të më parshme, për shëmbull të zotit Trump, i cili në periuda të caktuara, apo për shëmbull nëse do kujtojmë atentatin ose sulmin që i është bërë ish bashortit në falni të ish drejtuesës së kongresit, në atë moment zotit Trump nuk madje jo vetëm që nuk e ngushëlloj Nancy Pelosin, por në një farë mënyre edhe e sulmoj atë, pra duke nëzërë në një pah të tilë që qëndrimet e atyre që janë demokratëve kundrejt zotit Trump janë diametrikisht të kundërta në aspektet të tila, pra edhe seriozitetin që tregon presidentin aktual, apo edhe ndjeshmërin e presidentit aktual kundrejt fenomeneve të tila. Me gjitha të, deri tani, nëse do shojmë, nga të dyja palët, mesazhet janë përbashkuse. Dhe jo vetëm përbashkuse, por synojnë që të kenë që të godasin atë që është elektorati Amerikan me mesajet të cilat duhet të jenë të ulin ato që janë tensionet në shoqëri. Dhe nëse këtu kemi këtë lloj realiteti, duke analizuar pak deklaratat, në Europë dhe jo vetëm, sepse këtu pati reagime pa fund, duke të pati disa mesajet të cilat spikatën. Unë kujtoj atë se çfarë tha Vladimir Putin, po dhe Meloni, kishte një deklarat interesante. Duhen fjalë të qarta, justifikimet nuk vlejnë, pra besoj dhe ju e keni ndjekur. Tani, çfarë influenca është dhe çfarë sjell për vendet caktuara, Europën dhe jo vetëm, me gjithë këtë lloj situate në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që duket se pak të politikisht ata vetë po i gjejnë ekuilibrat,
gjitha analizat që ju bët edhe që ne kemi parë me retorikën edhe braqasja. Momentale, po, duhet jemi të kujdesshëm se s'dihet se çfarë do të prodhojnë orët, se kur zbardhet dhe si ngjarje, se s'dihet se kush është dhe prava vija. Fushata zgjedhore do i është e detyrueshme që do ngrehtonet. Pa diskutim, mund të përdorin edhe fillimi zyrtar. Edhe me po më besohet zbardhja e ngjarjes, se ende është një ngjarje që ne se dim se për çfarë motive është. Për gjithësi fenomene të tilla edhe të paktën në të shkuarën, ato që kanë qenë atentate të shkuarës kundrejt ish presidentëve apo edhe presidentëve në detyrë amerikan, rezultatet kanë vonuar për të shpallur. Akoma më shumë një rezultat i në rezultati tanishëm në qoftë brenda asaj që është fushata elektorale do sillte ndryshime të dukshme, qoftë nga njëra anë, qoftë nga ana tjetër, por në këndvështrimin më shumë në favor të zotit Trump. Kështu që nuk e di nëse do shkojë brenda kësaj periudhe që të bëhet një zbardhje plot të ngjarjes. Analizojmë pak këto deklaratat ose reagimet që rën kush ka spikat. Unë përmenda Putin, përmenda Melonin, po mund të ketë edhe tjerë. Kryeqendra e zhvillimeve politike tashmë dhe retorika kryesore do jetë, për të paktën për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do jetë kjo ngjarje. Rrjedhimisht, çfarë ndodh në Amerikë është në interesin apo në syrin qoftë analizues të Evropës, apo edhe të gjithë botës. Tani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe zhvillimet politike aty ndikojnë në të gjithë ruzullin toksor, si fuqia e parë globale dhe me ndikimin më të madhë që ka në botë. Rrjedhimisht, qëndrimet për shembull qoftë të Federatës Ruse, e cila fletë ishte normale që të mbante qëndrimet të tilla duke akuzuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çështjen e sigurisë dhe në lidhje me atë që është furnizimi i armëve në Ukrainë. Ana tjetër, Europa po përgatitet për mundësinë e rikthimit të zotit Trump, gjithë liderët europianë. Si do ta kuptojmë këtë? Kemi një që po përgatitet për rikthimin. Ka një analizë ose të paktën Europa është e ka një eksperiencë të shkuar të qeverisës së zotit Trump kundrejt dhe marrëdhënien që ka patur me shtetet, me Bashkimin Evropian në tërësi, po edhe me shtetet në veçanti brenda Evropës. Rrjedhimisht liderët europianë e kanë ndjesinë e qeverisjes Trump. Dhe qeverisja Trump e dytë, nëse do të vi, është thuajse në të njëjtin format, qëndrimet janë thuajse të njëjta të katërvjeçarit të parë të qeverisjes së tij, dhe formatimi i qeverisës apo edhe formatimi i politikës së jashtme amerikane është brenda asaj, brenda trumpizmit që vlerësohet. Pra, mënyrës se si e sheh Trumpi atë që është politika e jashtme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe atë që është ndikimi i Shteteve të Bashkuara kundrejt Evropës dhe cili duhet të jetë ky ndikim. Në radhë të parë, ky është sipas këndvështrimit të tij, i cili në përgjithësi ka një këndvështrim më pragmatist në lidhje me politikën e jashtme, dhe jo vetëm të jashtme, por me që po flasim për politikën e jashtme, është vjen nga një botë jo politike, por nga një botë ekonomike, ku duhet të jetë më këndvështrimet e tij, qasjet e tij, analiza e tij është më pragmatiste, dhe e dyta, gjatë katërvjeçarit të tij të parë, kemi patur një marrëdhënie deri diku edhe të tensionuar ndërmjet vendeve të Evropës, Shteteve të Evropës, ose disa vendeve të Evropës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryesisht në radhë të parë, për atë që ka qenë presioni i vazhdueshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në qeverisjen e tij për rritjen e buxhetit të NATO-s, ose të kontributit të detyrueshëm të vendeve anëtare që kanë për 2% përmbushjen e 2% të prodhimit të tyre të brendshëm për kuotimin kundrejt NATO-s, ka qenë presion i jashtëzakonshëm që ai ka bërë, duke kërcënuar madje edhe me largimin nga NATO apo edhe me atë që është tërheqjen e trupave amerikane nga bazat në Europë, duke lënë Europën të ekspozuar kundrejt rrezikeve nga vendet e treta. Akoma më shumë kjo merr një dimension tjetër në luftën që po zhvillohet në kufirin europian me në Ukrainë dhe me të gjithë rrezikun i cili tashmë sot ka një dimension tjetër pas kaq vitesh. Rrjedhimisht, të gjitha vendet e
e Europës, po shihen, ose vëndet kryesore, po shohin që të ridimensionojnë edhe ato mardhënjet që kanë, apo se si duhet të formatojnë mardhënjet në vazhdimësi, me mundësin e këthimit të zotit Trump në presidencën amerikane. E par kjo, duhet thënë që përveç se në Britanisë madhe, cila është aleatja kryesore dhe me një këndvështrim totalisht tjetër në lidhje me Europën kontinentale, pjesa tjetër e Europës kontinentale, deri tani nuk se ka qenë, apo nuk ka mbajtur qëndrime në favor të zotit Trump, rrjedhimisht duhet të ridimensionojnë edhe ato qëndrimet aktualet të tyre, duke i përshtatur me ato të një realitetit të ri, nëse do ndodhi sigurisht. O, se ne pa analizim. Ti bëjde një pyetje fundit që ndoshta nuk ka lidhje pikërisht me këtë, por me Shqiprin në raport me Greqin, se çështja Beleri pa diskutim na vuri përballë edhe me fqinjin dhe me partnerët. Duke sikur ka një ndryshim kursi, si ta cilësojmë, nuk ju dha leje për të u betuar, tashmë atje kemi zgjedhje, himarë të tjetër histori, por nga ana tjetër, ngrihet e gjithë infrastruktura që ai pra postin tjetër që mori dhe që u dha me mbështetjen e Greqisë, si eurodeputet, të bëjë të gjitha procedurat. Si të ta lexojmë? Çfarë realisht ka ndodhur? Ose... Kështë Beleri ka qenë grepi i cili ka mbajtur marrëdhëniet dypalshe në një tension, do thosh, ja të vazhdushëm gjatë një viti e pak. Pozicionet e palve dihen të super analizuara, ajo që është here është leja. Në radh dhe qasja ose këndvështrimi i institucioneve ose më sakt i drejtorisë së burgjeve për të analizuar me një këndvështrim tjetër atë që është çështja në fjalë. Duhet thënë që politikisht është një çështje e cila në këndvështrimin tim është mbyllur që në momentin që zoti Beleri u zgjodh në Parlamentin Evropian, si antar i Parlamentit Evropian, madje, unë kam thënë dhe tjera, në këndvështrimin tim, vendosja nga kryeministri i grek në listë dhe ndoshta edhe direktivat politike të brëndshme në Greqi për të votuar dhe për të zgjedhur zotin Beleri ose për të qenë antari Parlamentit Evropian, ka qenë me një qëllim të caktuar, atë që është tejkalimi i këtij ngërçi, zgjedhja e tij zgjidhte në një farë mënyrë, ashtu si që edhe zgjidhi deri diku atë që është ka qenë një ngërç në qëndrimet, por edhe në retorikën ndërmjet dy vendeve. Tashmë kemi një zhvillim të ri, kemi shpalljen e zgjedhjeve në Himar, madje nëse do shohim, para se të vija në studio, po dëgjoja qëndrimet e ti në aeroport para se të nisë për nafin. Po, reagim dhe mbështetjen që jepte. Nëse do shohim edhe retorika e tij është më e zbutur në përgjithësi. Edhe në KQZ. Edhe në KQZ, nëse do e vini tre dhe nëse bëri përshtypje edhe në Komisionin Qendror. Nëse do shihet me një sy kritik, qëndrimet e tij kanë qenë, do thoshja, në pranimin e një realiteti të ri dhe të këtij realiteti i cili tashmë ky është, kështu që edhe qëndrimet e ditës së sotshme, nëse do i analizojmë, kanë qenë për uljen e ose mosngritjen e retorikës më tej nga çfarë është. Kjo ndoshta vjen edhe për arsye sepse të paktën në ato që janë skupet diplomatike apo edhe mediatike, edhe pse s'ka patur një takim zyrtar në kuadrin e festimeve të 75 vjetorit në të NATO-s nërmjet dy kryeministrave respektiv, ka patur një marveshje nërmjet të deleguarve të tyre për të kaluar madje për të dhënë dhe leja i takimeve të mundshme apo diskutimeve? I diskutimeve, i marveshjeve ndonjëherë nën tavolin që janë pjese politikës. Ato janë më të rëndësishme. Po këto tani, Zogjika, mund të shkojnë deri tek rezultati Himarës? Rezultati Himarës nuk e di se si do shkojnë. Sepse socialistët përbetohen që do të fitojnë,
Nga ana tjetër, pala tjetër akuza se do ta kapi për çështjet interesave financiare, fushata po bëhet atje. Fushata sado që të edhe pse do ka filluar, besoj se është tashmë po zhndërohet nga ajo që ka një çështje kryesore, qoftë edhe e lajmeve, qoftë edhe e politikës. Që erdhi kryesisht nga arrestimi i Zotit Beleri, qoftë nuk do kishte ndodhur arrestimi i Zotit Beleri, nuk besoj se Himara do ishte ndonjë kryefjale politikës ndonjëherë. Është një çështje periferike, vazhdon që do ngelet një çështje periferike për atë që është politika qendrore në Shqipëri. Në një kuadër të tillë, besoj se do jetë edhe vazhdimësia me tone më të ulta. Unë kam shpresoj se disa thonë që atje do të ketë ndoshta një lloj tensioni, po e kam para thënë, sado që të jetë tensioni do jetë në sfumim më sipër. E kam thënë edhe herë të tjera. Momenti ose në çastin që Greqia i dha një zgjidhje kësaj me dërgimin e Zotit Beleri në Europarlament, jep një ka qenë një le të themi një formë e qeverisë dhe strategji e qeverisë greke për të ulur tensionin dhe për të tekaluar momentin me Zotin Beleri. Siç ka, unë të falenderoj që më studioj. Ju faleminderit.